أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ثم أما بعد ندعو الجماعة السلام عليكم ورحمة الله فلديكم الله سبحانه وتعالى وشدت التوفيق وبيت محمد صلى الله عليه وسلم ورفعه جنزين شوكت الجيد بسيطارة دير ديكم فوندت Paqja dhe mëshira Zotit qoftë me ju dhe me familjen tuaja. Sot me lehtë Zotit, në vazhdim të jetës e pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam, do të flasim për një histori e cila është e dëgjuar për betejën e Bedrit. Betejja e Bedrit ndryshe quhet dita e Furkanit, do të thotë dita ku nda e drejta nga e gabuara, dita ku përballen ndoshta herë e parë besimtarët me jo besimtarët. Betejja e Bedrit ka një ndikim të jashtëzakonshëm në gjithë historinë islame. Mund të themi se betejja e Bedrit ka ndryshuar gjithë rrjedhën e historisë së muslimanëve. Përpara se të filloj të flas për betejën e Bedrit, do të flas diçka për situatën në Medinë, pasi ishte arritur në të pejgamberi alayhis salam dhe folëm në temën e kaluar mbi bazat në të cilat ai ngriti shoqërinë islame. Ishin tre baza. Themeli ose baza e parë ishte ndërtimi i xhamisë dhe dhënia e jetë të xhamisë. Xhamia ishte thjesht një ndërtesë, po ishte, mund të themi, poshtë i gjithë jetës. Medinë në fakt kështu është, jeta e muslimanëve xhamia është poshtë i jetës. Baza e dytë ishte vllazërimi në mes muslimanëve të ardhur nga Mekka, që quheshin muhaxhir, dhe muslimanëve vendas të Medinës që quheshin Ansar, dhe baza dhe themeli i tretë i shoqërisë në Medinë ishte kontrata apo marrëveshja që lidhi profeti alayhis salam me të gjithë përbërësit e Medinës, qofshin këta besimtar apo jo besimtar, musliman apo shqiptar. Në Medinë filloi të bëjë jetë gjallë, jetë mjaft aktive. Muslimanët filluan realisht të tregojnë veten e tyre, të tregojnë se janë njerëz që mund të japin jetë Medinës. Muslimanët e parë nuk kanë qenë njerëz që kanë pritur ndihmë të tjerëve, nuk kanë qenë që presin thjesht çfarë do të thoshte atyre pejgamberi alayhis salam, por kanë qenë njerëz që kanë pasur iniciativë, njerëz që kanë pyetur, njerëz që kanë dhënë mendimet e tyre. Me arritjen e muslimanëve në Medinë, Medina realisht u bë Medinë. Medina do qytet. Nëse ishte një vend banim, filloi realisht bëhet një qytet. Po do përmend disa aspekte që tregojnë se çfarë përmirësimi dhe çfarë zhvillimesh pa Medinja në jetën e muslimanëve. Njerëzit filluan ta duan të mirën, ta bëjnë punën e mirë, biles edhe kur dilnin mbi interesat apo nevojat e tyre personale. Në Medinë filluan të vinë shumë njerëz, shumë mysafirë. Vinin tek pejgamberi alayhis salam, vinin tek muslimanët. Profeti alayhis salam shpeshherë nuk kishte mundësi të priste në shtëpi mysafirë të miq. Dhe shpeshherë ja kalonte këta miq shokëve të tij. I thoshte kush e pretësonte këtë miq. Por gjendja ekonomike ishte shumë e vështirë. Realisht ka qenë shumë e vështirë. Një nga këto histori mikpritje dhe bujarie, të histori që e ka shënuar Kurani famlar, është kur pejgamberi alayhis salam i erdhi një mik, e nuk pati mundësi ta pres, këtë mik ja dërgoi dikujt prej shokëve të vet, dhe ky njeri kur e pyeti gruan e tij, pasi kishte ardhur një mik në shtëpi, nëse ka diçka për të ngrënë, tha nuk kemi asgjë tjetër përveç ushqimit të fëmijëve. Atëherë i tha, vej fëmijët në gjumë, mos të provimi me mikën e pejgamberit alayhis salam. Dhe ajo ashtu bëri, vendosi fëmijët në gjumë. Edhe këtë ushqim, këtë pak ushqim që kishte e gatoi, e rregulloi, dhe ja nxorën miku. Këta të dy burrë grua bënin sikur hanin, ndërsa miku hangri derisa u ngoi. Pra, mbeti fëmijët pa ngrënë, dhe zoti i shtëpisë, dhe zonja e shtëpisë, dhe ky pak ushqim ishte për mikun. Nuk deshin t'i thonë askujt, nuk deshin të thonë as pejgamberit alayhis salam, që ne kemi bërë kështu. Mirë, po Zoti e dinte se çfarë do ndodhte. I tregoi pejgamberit alayhis salam në namazin e sabahut se kështu ka ndodhur pranë
shokun tënd dhe mikun. Profeti alayhis salam tha, ku është ai që unë i pata thënë ta pres mikun tim? Një herë, dy herë, tre herë, nuk dish ta tregonte vetëm. Herën e tretë tha, unë jam profeti i Zotit. Pati frikë se ndoshta ka bërë një gabim. Tha, Zoti është çuditur mbrëm me ty. Është çuditur mbrëm me veprimin që ke bërë. Dhe në Kur'anin famlar shkrua u regjistrua një ajet që duhet harohet, u yufiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Muslimanët janë ata njerëz që dalin mbi nevojat e tyre edhe si kur kanë hallë, e harojnë vetën e tyre, edhe pse vetën të nevojshëm, por ushqim apo për pasuri. Kjo është Islami, këta muslimanët, nga njëherë robi haron vetën e tij, ka parë hallën e tjerë, por Zoti se haron të njëri. Në Medinë kishte krizë uji, nuk kishte ujë. Ujin e kishte një qifut. Kur pa që filloi kriza e ujit, filloi ta shes ujin shumë shtrenjtë, por pjesa më e madhe e muslimanëve nuk mund ta blinin këtë ujë. Realisht në një krizë, profeti alayhis salam nuk deshi t'ia marrë, se i sekretari i shtetit mund ta merrte që fund këtë ujë me dhunë, mund të kërkonte që ta shes domosdoshmërisht, por i tha dikujt prej muslimanëve, kush prej jush ja blen që futit këtë pus e të pinë të ngopin njerëzit. Osmani ibn Affani shkoi dhe hyri negociata me këtë hebrejt të qifut, ai e mbajti shumë shtrenjtë, jashtëzakonisht shtrenjtë, por sa deshi ai i dha Osmanit, të gjitha paratë. Edhe pinë njerëzit, domethënë, pa patur nevojë ta blejnë ujin e pishëm. Profeti alayhis salam në këtë moment i tha Osmanit, nuk do të bëj dëm ty Osman asnjë gjë pas sot e kësaj dite. Çfarë do që të bësh ti? Nuk bën më dëm pas ti veprimit që ke bërë. Në xhaminë e pejgamberit alayhis salam kishte një vend që quhej tenda, ku qëndronin një pjesë e madhe e muslimanëve që nuk kishin shtëpi, kishin pasuri. Që të mos liheshin njerëz të paditur, njerëz të paangazhuar, një grup sahabësh që dinin shkrim dhe lexim, u bën gjithë bashkë dhe filluan të mësojnë këtyre muslimanëve të rinj. Mësojnë shkrim, mësojnë lexim, dhe të mësojnë zanate, profesionet. Pra, xhamia realiste që në vend ku qëndronte jetë. Çudi për këtyre njerëzve që nuk dinin shkrim dhe lexim, jo thjesht që dolën njerëz që mësuan shkrim dhe lexim, por dolën dietarë shumë të mëdhenj. Do ju përmend herën e kaluar që Abu Huraira, që është nga dietarët e muslimanëve, asaj kohe, është nga banorët e këtyre njerëzve, është prej këtij grupi, nga Ahlul Sufa ose nga banorët e tendës. Për herë të parë ka dalë mimberi në të kohë. Kur arriti pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në Medinë, kur mand të hyrte thjesht qëndronte në një nivel me njerëzit e tjerë. Por gratë faleshin në xhami bashkë me burrë, në safet mbrapa, nuk kishte ndarje. Dikush prej grave i tha pejgamberit alayhis salam, o profeti i Zotit, zori ta dëgjojmë, por për të parë nuk të shkojmë. Pse nuk bën diçka që të dalit, na të ngjitesh të shikojmë dhe ne? Atëherë doli ideja e mimberit dhe thuaj që për herë të parë mimberi ka qenë me 3 shkallë. Ideatorja e mimberit, i cili është pjesë e pandashme e xhamive të muslimanëve, është një grua. Prandaj thashë muslimanët e parë kanë qenë njerëz që kanë patur iniciativë, kanë patur ide, njerëz që nuk kanë pritur se çfarë thuhet, por njerëz që i kanë paraprirë ata ide. Kështu i mësoi pejgamberi që të flasin, të japin idetë të tyre, të konsultet të tyre, edhe kritikat mund të thonë para mirë. Ky ishte pak a shumë situata e brendshme në Medinë, një situatë ku kishte mjaft gjallëri, mjaft gëzim, mjaft ide, edhe pse ka qenë situatë mjaft e vështirë, ekonomia vazhdonte të ishte në dorë e qifutëve. Ata kishin në dorë kloririn, kishin në dorë një pjesë madhe të tregtisë, por shumë shpejt muslimanët e morën vetën, profeti alayhis salam sa ajo një treg tjetër veç tregut të qifutëve dhe nxiti muslimanët të blejnë për njëri tjetrin. Abdulrahman ibn Auf ishte nga muslimanët e Mekës, që shkoi në Medinë dhe nuk kishte asgjë, shumë shpejt filloi të marrë dorën tregtisë. Derisa erdhi një moment që thoshte më ka dhënë Zoti aq shumë pasuri, saqë më dukej se po të ngrija një gur, po çdo ditë të florit. Aq shumë pasuri dha Zoti dhe filloi. Ky njeri është nga ata njerëz që e ka përmirësuar jetën e muslimanëve në Medinë. Kjo ishte situata brenda Medinës, por jashtë Medinës situata ishte ndryshe. Pjesa më e madhe e fisëve ishin jo muslimanë. Pjesa më e madhe e fisëve kishin frikë të lidhin aleancë me pejgamberin alayhis salam, pasi lidhja e aleancës me profetin
kjo është hapja e luftë ndaj Kurejshëve. Kurejshët ishte paria e gjithë arabëve. Të hapja e luftë ndaj Kurejshëve do të thonë të rrezikoje pelegrinazhe se bënin hafrave. Në qoftë Kurejshët e merrin ndonjë fisë inat dhe hyrin në konflikt me atë fisë, ky fisë realisht nuk kishte të ardhmë. Prandaj fisët arabe ishin mjaft të tërhequra, mjaft rezervuar, nuk deshin që të kenë marrëdhënie me pejgamberin e Islamit. Pra ishin qytet i Belbanin të rrethuar nga katër anë me besimtarë. Nga ana tjetër Kurejshët nuk qëndronin rahat. Ata i përgatiteshin dhe e prisnin një moment kur përballeshin, përplaseshin me profetin Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Ndodhi një veprim ngjarje tjetër, kur panë që muslimanët ikën, thanë këta njerëz do të kthehen më në Mekë. Çfarë kanë lënë pasuri me shtëpi, me katëndijen tonë dhe i zaptuan shtëpitë e muslimanëve dhe i morën të gjithë pasuritë e tyre. Pra bëri një veprim që edhe ishte edhe tradita arabe të asaj kohe. Në këtë moment erdhi urdhri për ndryshimin e drejtimit të kiblës. Deri në këtë kohë muslimanët ishin falur drejt Jeruzalemit, Beitul Maqdis, mas një viti e 6 muaj afërsisht u dha urdhri të ndryshohej drejtimi i kiblës nga Beitul Maqdis drejt Qafës. Ndoshta ky ishte një shenjë që Zoti ju thoshte që shumë shpejt, nuk do të shkojë shumë kohë, kur jo thjesht do të faleni drejt këtij vendi, por do të shkoni dhe do ta pastroni këtë vend. Mirë po që futët si gjithmonë, domethënë që e shfrytëzonin, ishin shumë të zgjuar, i shfrytëzonin këto momente, filluan të përhapin zhurmë mes muslimanëve, duke thënë, nëse ju deri tani keni qenë falë në rregull, tua mbrapa nuk i bie, nuk keni në rregull. Ose nëse deri tani këtu e mbrapa falë në rregull, çfarë do bëhet me namazin tuaj që keni falë një vit e gjysmë? Dhe filluan të trenin muslimanët, por Zoti zbriti e kuranor, "O ma kana Allahu yudhi'a imanakum", Zoti nuk ka humbur namazin juaj. U falë drejt Beitul Maqdis pra me urdhën e Zotit, e ndryshuan drejtimin e kiblës pra me urdhën e Zotit. Pra duhet të nxjerrë pak natyrën e hebrejve që ishin të ditur, kishin informacion mbi fen, por gjithmonë shfrytëzonin këtë informacion për të përhapur përçarje dhe dyshim mes muslimanëve. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam në këtë situatë që më duket qetësi i heqtje, e dinte se nuk është situatë e heqtje. Ishte një heqtje që i paraprinte një furtunë në histori. Prandaj i dha urdhër shokëve vetë të numërohet sa është numri i gjithë muslimanëve. Sa armë kemi, kë kemi ala, kë kemi kundërshtar. Pasi ai nuk haste që shumë shpejt do të vijë momenti i përballjes me Kurejshët. Ai që ndodhi është një sebeb, dhe zakonisht ndodhi një sebeb dhe ndodh kaderi i Zotit. Sebebi ishte se pejgamberi alayhis salam i erdhën lajmet nga që ai kishte bërë një tip ekspedite që ishte ekspedita, po themi që merrte informacion. I sillte informacion, kishte 3-4 nga shokët e vet që i dërgonte si tip ekspeditash ku merrin informacione, a ka ndonjë fis që do të sulmojë Medinën, çfarë bëjnë Kurejshët, çfarë planet kanë Kurejshët. Nuk mos mendoni ju që ishte njëri që priste gjë që t'i vinte, do thënë inspirim prej Zotit, Zoti inspironte atëherë kur ai mbaronte të themi detyrat e tij, nuk kishte më atëherë Zoti inspironte, por ka qenë kryetar i shtetit, ka qenë njëri shumë i zgjuar, njëri shumë i aftë, njëri që i nuhaste situatën përpara se të ndodhte. Mund të themi në të gjitha ngjarjet që kanë ndodhur, profeti alayhis salam i ka paraqyrë situatën. Pra ka ditur mirë planin përpara se ta befasojë të tjerë. Një nga këto ekspedita i tregoi se afër Medinës do të kalojë një karavan gjigant. Është karavani i Kurejshëve. Një karavan gjigant ndoshta nuk kishte kaluar ndonjëherë karavan më i madh se ai, thuaj që numri i deveve të ngarkuara me mall, me ushqim, me pasuri ishte 1000 deve. Dhe numri 1000 deve, vetëm po të imagjinosh realisht dhe numër marrëmendës. Pasuria që mund të ishte mbi shpinën e këtyre deveve në atë kohë llogaritë me 50.000 dinar, 50.000 copë florit. Por karavani që ishte në udhëheqjen e Ebu Sufjanit, një burr mjaft i mençur, mjaft i zgjuar i Kurejshëve, në atë kohë jo musliman, ruaj nga 30 deri në 40 roje. Kur informua pejgamberi alayhis salam për kalimin e karavanit, ai i tha njerëzve: "Mu njoftua se afër Medinës do të kalojë karavani i Kurejshëve që ka kati kaq të vet. Kush ka dëshirë për jush të dalë e të marrë pasurinë që na e morën Kurejshët, kur na zaptuan shtëpitë tona dhe pasurinë tona, le të dalë, është i lirë.
pra muamala fakultative. Normalisht, lajmi i zaptimit të shtëpive ishte shumë i rëndë për Kurajshin. Imagjinoni njerëz që kishin shkuar në Medinë, ata ishin pasanik në Mekë, por në Medinë prisnin kur do t'u zgjasë dorë. Prandaj pejgamberi sa nuk e parë situata, nëse keni dëshirë të dilni e të merrni pasurinë e këtij karvani, keni të lirë të dilni, por nuk dhe urdhër. Prandaj një pjesë e njerëzve dolën, morën në shpatë në vetë. Dikush doli, por nuk bërë asnjë armë. Një pjesë e madhe nuk dolën, se nuk e panë që është urdhër nga profeti Alisa. Pra, prandaj mos sebeb. Sebebi ishte karvani. Dhe dalja nga Medinja ishte thjesht për të ndalur karvanin duke marrë pjesën e pasurisë edhe kaq. Nuk doli askush me niyet për luftë. Por njerëzit kishin diçka në mendje, Zoti kishte planifikuar diçka tjetër. Zoti deshin që muslimanët të dalin krika. Të dalin krika prej Kurajshit. Dhe deshin që mos dalin me niyet për karvanin, se vetë ishte karvani, por plani ishte diçka tjetër. Prandaj, numri që doli nga Medinja, maksimumi që është thënë ka qenë 350 vet, bashkë me pejgamberin alayhis salam, kishte me 70 deve, që nuk kuptohet, do të thonë binin 3-4 persona ndronin një deve, dhe ishin vetëm 2 kuaj, 2 kalorës. Numër mjaft i vogël. Kur ta krahasosh me numrin e deveve, do të thonë ishte shumë i vogël. Abu Sufjani thash ka qenë bukur shumë i zgjuar. E nuhati që mund sulmohet karvani i tij nga pejgamberi islam nga muslimanët, edhe shkoi të pyet disa persona, domethënë nëse kanë parë ndonjë person, ndonjë njeri. Thanë jo, kemi parë vetëm 2 kalorës që kanë qenë këtu mbrëmë dhe kanë lëvizur për këtu. Dhe pyetin çfarë vendi kanë qenë ulur nga njerëz. Kto ishin pjesë e ekspeditës të pejgamberit alayhis, ata që merrin informator. Të çuar pejgamberit alayhis. Vetëm filan vend, dhe shkoi dhe mori bajgat e thata të deveve. I mori, i hapi dhe pa që mes tyre kishte para nga hurmat e Medinës. Tha, kjo të e në devete musliman. E kuptoi që shumë shpejt, do të thonë do sulmohej karvani i tij. Pra me njëherë, me shpejtësi shumë madhe, e ndryshoi drejtimin e karvanit drejt bregut të detit, jo në atë rrugë ku ishte nisur. Edhe në të njëjtin moment dërgon një person i cili quhej Amr bin Damdam, kështu kishte emrin, edhe nuk ishte njeri që kur jepte ai alarmin e luftës, domethënë ngrihen gjithë në këmbë, e dërgoi me shpejtësi, nisi ai në Kal, të nisi drejt Mekës e të njoftonte banorët e Mekës se nëse duan ta kapin gjallë karvanin e tyre, të gjithë nisin se do sulmohet karvani nga pejgamberi alayhis salam. Realisht duhati devijoi rrugën dhe dërgoi dikë që paralajmëronte. Sa po arrin ky person në Mekë, shihni çfarë imagjinoni pak se si e bëri alarmin për luftë, edhe sinjalin për luftë. Ky njeri i ktheu Samarin në anë të kundërt të devës. Kur kthei Samarin në anë të kundërt, ishte shenjë që, do thënë, realisht ngjarje shumë e rëndë, shumë e madhe. I preu hundën devës dhe i grisi rrobat e tij dhe nga parë dhe nga mbrapa. Edhe tha, o Kurajsh, nëse doni të merrni karavanin tuaj, atëherë ngrini të gjithë këmbë se Muhamedi dhe shokët e tij po sulmojnë karavanin tuaj. Kur dha ky lajm, ishte bombë për Mekë. Muhamedi ka arritur në atë nivel që të sulmojë karavanin tonë, bëj fjalë për shumë haramendse domethënë. Kishte shumë në thjesht, edhe ka arritur puna që këta njerëz që ne i dëbuam prej Mekës këta të sulmojnë karavanin tonë, çfarë do të thonë arabët për ne? Atëherë u dha alarmin për luftë. Ai që dha alarmin atë ishte Abu Jehli, filloi të mobilizojë gjithë njerëzit, të ngrej njerëzit, të marrin ngritën për pasurinë dhe për inat. Për pasurinë që kishin pasurinë e tyre dhe për inat, do të thuaj atë puna që Muhamedi të sulmojë karavanin tonë. Por Abu Sufjani pasi pa që karavani po shpëtonte, u dërgoi përsëri fjalë duke u thënë, karavani juaj ka shpëtuar. Zoti i thosh, ja u hoqi sekretin e luftës, ktheuni dhe mos hajdeni. Pra, më thonë që ktheuni se karavani ka shpëtuar. Nëse keni dalë për karavanin tuaj, karavani është shpëtuar. Por Abu Jehli pasi kishte përgatitur një pjesë të madhe njerëzve, rreth 1000 persona kishte bërë gati me qindra deve, qindra për tyre ishin bërë gati vetëm për mish, për të ngrënë, kishte nxjerrë, ishin disa gra në Mekë që i marrin vetëm për luftë. Do thënë, misioni i tyre ishte të nxjisnin Kurajshët kundra pejgamberit alayhis salam. Në një ndarje dhe këndonin duke u tallur me pejgamberin dhe me sahabët. Dhe të mobilizonin Kurajshët për luftë,
kishte marrë me vete verë, alkohol, do të thënë që ata që thoshtë ishin të mobilizuar për luftuar, tha nuk kthehemi më mbrapsht ta marrin vesh arabët se kush janë kurajshët dhe kush është Abu Xehli. Një pjesë e kurajshëve kishin frikë dini, nuk deshin të dini. Nuk deshin të dini se karavani po shpëtonte dhe nuk kishin pse të përplanë. Ne një farë frikë, nuk has një farë frikë. Sidomos thuhet që një grua dhe disa njerëz në Mekë kishin parë një ëndër që e komentua se do t'i ndodhë gjë e keqe kurajshëve. Kishin parë sikur nga mali e Bukubes, është mali që nga mali të lartë mbi Mekë, kishte rënë një shkëm, një gur i cili ishte bërë fëmija kishte hyrë në gjitha shtëpitë e Mekës. Dhe komentatorët më thënë nuhatën që do të ndodhë një gjë, një fatkeqësi që do të hyjë në gjitha shtëpitë e Mekës. Ashtu ndodhi realisht. Sepse në betejën e Bedrit dalë çdo shtëpi e Mekës, domethënë, dha sakrifikoi domethënë për njerëzit e saj. Nga njerëzit që nuk deshin të dalin ishte Abu Leheb. Abu Leheb ishte armik i pejgamberit e Risë, por kishte frikë madje vdekën. Dhe nxori një person që kishte borxh, i tha ti më ke borxh, nëse do ta fal borxhin ti në vendin tim. Edhe shkoi për Rinisë u kthye. Ishte edhe një person tjetër, Umayy bin Khalaf. Umayy bin Khalaf ishte ish padroni i Bilalit, radiallahu anhu. Edhe ai nuhati që ishte i madh mosh, nuhati kishte frikë, shkurt kishte frikë gjeljen e tij, vdekën. Por Abu Xehli ishte realisht i rimizor, një shumë tinzar, çoi një prej ligëve të Mekës, i thotë Umejes, i çoi një shumë parfum, siç kanë parfumet e arabëve ku del tym, i tha merru dhe parfumosu se ti një nga gratë e Kurejshëve, kjo burr, se burrat dalin në luftë. Dhe kur çoi Umejes të, e prek në sedër dhe u detyrua të dalë, u detyrua të shkojë tek gjeli i tij. Edhe Umayy bin Khalaf marrë u vrau me Bedrin dhe vrau ish robi dhe sklavi i tij Bilali radiallahu anhu. Dolën disa njerëz pa dëshirë të tyre, për tyre ishte Dejjali pejgamberit alayhis salam, ishte detyruar të dalë, dhe disa të tjerë që profeti alayhis salam u tha shumë vërtet, po e pa ato persona mos i luftoni, mos i prisni se kanë dalë pa dëshirë të tyre. Pra u mobilizua ushtria në Mekë, pra ne dolën për inat, dolën për pasuri. Një kohë që situata në Medinë ishte komplet tjetër, profeti alayhis salam kur kuptoi që është nisur Kurejshët drejt Medinës, i tha shokëve të vet, edhe pse dolën për karavan, me sa duket Zoti ka thënë diçka tjetër, ne s'mund kthehemi më mbrapa. Dikush tha, po pse s'kthehemi më mbrapa? Ata dha janë nisur drejt Medinës. Kthimi mbrapa do të thotë vetvrasje. Do të thotë të shkatërrohemi ne dhe gjithë Medinë. Prandaj ka qenë kaderi i Zotit, po s'kishin as kohë të çonin një informata shokët vetë që hajdeni se ne dolëm për karavan po na sulmojnë. Pra imagjinoni Zoti përgatitur një plan. Dolën për diçka tjetër, pa armë, pa armatosur, pa një jetë për të luftuar, nga krahu tjetër ushtria që vinte ishte 1000 persona, pra 1.3 ishte raporti, shumë të armatosur, përgatitur për luftë, edhe këta s'kishin mundësi të kthehen më në Medinë. Të gjitha planet ishin prej Zotit, pra Zoti deshi diçka tjetër, deshi t'i ndihmojë muslimanët edhe pse nuk kishin asnjë forcë ushtarake. Profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam kur e pa situatën që nuk ka kthim mbrapa, pa që do të përballet me Kurejshët, atëherë ka qenë një fjalës të një besës. I kërkoi mendimin njerëzve. Çfarë mendoni ju o njerëz? Foli Abu Bekri dhe Abu Profeti i Zotit, ne të kemi ndjekur me bismillah se mbrapa na ketë. Por Abu Bekri ishte nga Kurejshët. Foli Omeri po ashtu, do të thonë të fortë. Doli prapë një nga Kurejshët, nga njerëz. Doli një prapë musliman të Mekës dhe Abu Profeti i Zotit, nuk jemi nga ata njerëz si Beni Israilit që i thanë Musait alayhis salam kur e fat për kishte vetën i ngushtë, i këtij dhe Zoti yt dhe lufto se ne do të rrim këtu ku jemi, por jemi pra ty që themi ti me Zotin tënd dhe ne na ke nga pas. Prandaj, por profeti alayhis salam kërkonte me sa duket dikë tjetër të jap një mendim. Se të gjithë ata që folën ishin për muslimanët e Mekës. Në fakt, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka bërë paktin me muslimanët e Medinës, ka thënë paktin që do të më ruani mua dhe muslimanët sa të jemi në Medinë, që nuk kuptohet, kur të jemi jashtë Medinës nuk kemi detyrim të jemi. Prandaj deshi ti marrë mendimin atyre, se deshi të thymë besë. Një nga muslimanët e Medinës, Saad ibn Muadhi, që quhet ndryshe Gasilet me lajke, ata që kanë ndarë me lekët, Saad ibn Muadhi është nga ata njerëz që kanë ndarë me lekët dhe kanë marrë trupin e tij, kanë marrë pjesë 70.000 me lekë në xhenazën e tij, e nuk hati situatën dhe tha profeti i Zotit, sikur
kërkon mendim për nesh, po ka profeti, pres mendim për jush. Atëherë do profeti Zotit, kur ta kemi dhënë fjalën, ta kemi dhënë besin, ta dam se kemi besuar se ti je Muhamedi i dërguar i Zotit. Dhe atë fjalë që ta kemi thënë, ne nuk e kthejmë më mrapsh. Betova në Zot se unë dhe çfarë janë mas meje. Jemi njerëz të tillë që po t'i hysh detit në këmbë për Zotin, do të mbytemi të gjithë njëri mas tjetrit. Por ti s'na ke njohur ne jemi burra të fjalës dhe jemi durimtar në luftë. Shpresoj që Zoti të tregoj ty diçka që do të të kënaqë zemrën. Kur të gjej këtë fjalë, ju hap krahori pejgamberit alayhis salam, realisht mori të bekimin e ansarëve, edhe desha të thotë që unë duhet të presim besë, sepse fjalët kanë qenë ndryshe, por ka qenë kaderi i Zotit. Atëherë tha, betohem në Zot se Zoti sot ka për të na dhënë sukses. Unë e shoh se ku e kanë vendin ku do të vriten parije kurreshme. Për tani i shoh. E u tregoj. Para se të ndodhin gjëra, dhe realisht ashtu ndodhin në vërtetë. Në këto momente, kur po fale ishte natë mina para betejës, kur po fale pejgamberi selam, pejgamberi dërgoi dy persona. Ali ibn Abi Talib dhe Zubair ibn Awam, ka qenë shok, ka qenë ortak edhe në moshë, i dërgoi për të marrë lajme, sepse po afrua pjesa e qytetit Kurajsh. Të marrin lajme sa është numri i ushtrisë, çfarë bëhet domethënë. Ata kapën një skllav, një shërbëtor, duke mbushur ujë. E kapën dhe e çuan në kampin e muslimanëve. Edhe e pyetën. Ai tha, a je nga Kurajshi? Jo, ata nuk janë nga Kurajshi. Nuk janë nga Kurajshi. Ishte shërbëtor. Them disa armë e vend tjetër. Edhe filluan të bëjnë presion derisa t'u tregoj. Ai kur e pa me të kesh apo dha janë prej Kurajshit. Atëherë lanë të lirë. Federalisë po fatë namaz pas e morën namazin tha. Kur ju gënjeu, e kur ju tregoi të vërtetën, e shtrëngua të vërtetën. Kur ju gënjeu, e lirua. Edhe tha, afro, i tha, sa vet janë? Ai tha, nuk e di, janë shumë. Pyeti pastaj pejgamberi sa dëve deri për çdo natë. Ato thanë, o 9 o 10. Atëherë ta pejgamberi ushtria është 900 deri 1000 vet. 900 deri 1000 vet. Pasi me një deve do të hanë 100 persona, 100 burra. Është që pyeti shumë zgjuarsinë e pejgamberit sa. Tha, kush është prej tyre? Am përmend disa emra, tha është filani, Allahu akbar, parije e Kurajshve. Kanë ardhur më mizorët, më diktatorët, më të ligët e Kurajshit. Prandaj bëhuni burra dhe qëndroni se realisht kanë nxjerrë Mekka njerëzit e saj më të fortë, por edhe ju inshallah jeni njerëzit më të fortë. Profeti alayhis salam donte të merrte gjithë informatat ku është ushtria e Kurajshit, edhe ku mund të ndodhi ballafaqimi. Gjeti një plak, normalisht njerëzit merrnin lajm, njerëzit që ishin asnjë merrnin lajm. I tha, a din gjë ti për ushtrinë, pejgamberi tha atij. Nuk e ditë se ky është Muhamedi. A din gjë për ushtrinë e Muhamedit dhe për ushtrinë e Kurajshit? Ku janë, çysh janë? Ai tha, pa më treguar kush jeni ju, nuk e tregoj. Profeti alayhis salam tha, pa na thënë për të gjë nuk tregojmë se kush jeni. Mirë tha atë. Dikush ta më ka treguar se ushtria e Muhamedit ka dalë në filan ditë prej Medinës. Nuk e njihte se ky është pejgamberi. Nëse më kanë thënë vërtetën, ushtria e tij sot do të jetë filan vend. Është fiks vendi ku ishte pejgamberi. Po ashtu më ka treguar se ushtria e Kurajshit ka dalë filan ditë prej Mekës. Nëse nuk ka gënjur, ushtria e Mekës është filan vend. Atëherë pejgamberi në hati kuptoi se kush është ushtria e Kurajshit. Pra njofti numrin, kush janë parë të luftës dhe kuptoi dhe vendin ku është vendosur ushtria. Pra shihni çfarë informatash paraprakisht mori pejgamberi. Të gjitha me zgjuarsi. Burri tha, po ne bëm një pakt, tha që unë do të tregoj, po më treguat se kush jeni dhe ju dy. Ishte pejgamberi dhe Abu Bekri. I tha, ne jemi prej ujit. Ky burr tha, nuk është prej nga zonat e Irakut, me siguri është në qytetet të vendbanimit e Irakut dhe pyetën. Se po tregonte që është Muhamedi dhe Abu Bekri, normalisht çonte haberë që janë filan vend. Ka qenë gjithmonë kjo ka qenë, po themi, strategjia që ka patur profeti alayhis salam. Rase të tilla nuk ka pas treguar, domethënë, gjithmonë mbante fshehur, mbante sekret lajm. Në këtë moment, kur vendosi ushtrinë në një vend, profeti alayhis salam, të gjithë ulën, ushtria me çfarë patë, ulën gjithë në pritje të ballafaqimit, u ngrit një musliman, njëri shumë i thjeshtë. Dhe i tha, çiltër dhe qartë pejgamberit alayhis salam, i tha o profet, quhet Habab ibn Mundhir.
O profeti Zotit, ky vend ku jemi ulur, a ishte urdhër prej Zotit e ta zbatojmë, apo ishte mendimi yt e t'japim dhe në mendimin tonë? Tha jo, dhe nuk është urdhër prej Zotit. Tha unë tha e pash më të arsyeshtuar në këtë vend. Atëherë tha unë mendoj se ky nuk është vendi i përshtatshëm për profetin Zotit. Vendi i përshtatshëm është t'ia aprovojmë burimet e Bedrit, prandaj quhet Beteja e Bedrit, se vendi quhet Bedrit, burimet e Bedrit. T'ia aprovojmë burimet e Bedrit, që të kemi mundësi t'i sundojmë, t'i zaptojmë burimet. Ne të kemi për të pirë dhe kurëshet për të vinë, marisht gjëja më është trend nga ato kohë ishte ujë, dhe ushtria s'kërton do të pa ujë, kur të vinë ata mos të kenë ujë. Atëherë profeti alayhis salam tha, ky mendim është më i mirë. Edhe unë vrit ta bismillah, gjithë ushtria do dhe një herë me mendimin e këtij njeriu, e këtij ushtari, por me aprovimin e komandantit pejgamberit. Do të nisë ushtria rreth burimit të Bedrit, një burim i mbajtur për vete, burime të tjera i mbushën me burr që të mos ketë mundësi ushtria kur vin kurëshët, pra burimin e fundit të mbajtur për vete, burime të tjera i mbushën me burr që kur të vinë ata të mos kenë për të pirur. Ky mendim është mendimi tash njeriu shumë të thjeshtë për të nxjerrë në paqe në shoqërinë e pejgamberit alayhis salam, kur mendimi i lirshëm. Dhe kur ishte i drejtë pranohej mjaft natyrshëm prej pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Dikush tjetër dha një mendim, apo profeti i Zotit. Çfarë sa sinqert ka qenë? Fa nëse gjatë nesër luftë ndodh diçka e ne vritemi, për ne nuk ka problem. Por tha, ka disa muslimanë që janë në Medinë, për Zotin ta kishin ditur se kemi dalë për luftë, ata do kishin qëndruar, se nuk është se ne dua më shumë se sa ata, për të paktën ty të bëj një tendë, nga ku mund ta vështrosh situatën dhe luftën, edhe po qese situata merr për keq, ne vritemi, shoqëruesit do të çojnë në Medinë, të bashkangjitesh muslimanët e tjerë në Medinë. E aprovoi këtë mendim pejgamberi sallallahu alajhi wasallam dhe themi se hera parë që u ndërtua një tent në vendin e rritur, i mbuluar, i rrethuar me bodyguard, dhe me shoqërues, me roje, dhe këtë mendim prapë ka dhënë nga muslimanët e Medinës. Sa ashtu ndodhi në realitet, u ndërtua tenta për pejgamberin alayhis salam, në ku ai vështronte të situatën dhe jepte urdhër, ishte komandant luftë. Edhe në këtë tent është transmetuar se profeti alayhis salam aq shumë i lutej Zotit me përgjërim, me lot në sy, që Zoti t'i japi ndihmë atij dhe shokëve të vet, saqë i vinte kur i vinte shumë duar lart, i binte manteni. Apo bëjmë kapte dhe vendosë prapë manteni. Disa herë, saqë i erdhi keq për gjendjen Abu Bekri edhe keq për gjendjen e pejgamberit alayhis salam dhe profetit Zotit, mjaft qetësohu se Zoti ka për ta dhënë atë që kërkon. Por të lutem qetësohu, nuk është se tot domethënë këtë përgjërim profeti Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Muslimani nuk ka frikë për atë tilla, por i mbështetet totalisht Zotit. Mbasi i merr gjitha masat e lën çdo gjë tjetër në dorë Allahut të shëndet. Vim tek ngjarjet apo ndodhit e betejës së Bedrit. Zoti deshi të ndihmojë muslimanët në Bedër. Do shikojmë betejë të tjera që muslimanët edhe kanë dështuar, nga një kanë fituar ata, nga një kanë fituar kurëshët. Por kaq imagjinoni, sikur të kishin dështuar muslimanët në betejën e Bedrit. Çfarë do të kishte ndodhur? Realisht do të ishte goditja më e madhe. Me Medinë situata ekonomike ishte keqe. Muslimanët ishin pjesë pa shtëpi, pa punë, pa pasuri, munafikët bënin punën e tyre, xhifutët bënin punën e tyre, sikur kishte ardhur goditja nga betejë e Bedrit, realisht situata do merrte shumë për keq. Por Zoti deshi të ndihmojë muslimanët në betejën e Bedrit. Prandaj atë natë, para se të ndodhte të nesër betejë, ndodhen disa mrekulli dhe mirësi për Zotin, vetëm Zoti mund të bëjë. Atë natë rashi, dhe rashi çuditërisht nuk ishin muslimanë, sikur me ndarë me thikë. Që do të thotë, shiu i qetësoi zemrën e ishin të trenë, nuk ishin frikë. Numri ishte shumë i madh në ushtrim armik, kishin armë paria, ta s'kishin armë. Atëherë normalisht frika ishte natyrshme. Por shiu, nga dobit e shiut, ishte të qetësoi zemrën e muslimanëve, pasi shpërbëj dhe vërtet duar dhe shkencërisht, ku njeriu është emocionuar, i tensionuar, uji i ftohtë apo shiu qetësoi shumë zemrën dhe japin fortë, japin kuraj njeriu. E dyta, toka që ishte në këmbët e muslimanëve u bë fortë, në piks. Rora është vështirë shumë, kuptosh, rora është shumë vështirë. Ndërsa pjesa e jo besimtare ishte rrë komplet. Ishte shumë vështirë të lëvizin ata dhe të vetë tyre. Edhe i kapi i kaploi një farë kohë gjumë. Dhe ishte qetësuar. Nuk ishte gjumë, po themi me kërham, me kërnitme, po ishte gjumë shumë e shkurtër, por që u dha forcë.
dhe u qetësoi zemrat e muslimanëve. Ky ishte ka përmendur Kurani pamlar për mrekullive dhe për mirësive që dhënë Zoti luftëtarët e Bedrit ka qenë shiu dhe ka qenë gjumë. Shiu dhe gjumë në mëshirë dhe mirësi për Allahun dhe Shanu. Tu ka kur pejgamberi selam po i mësonte shokëve vet si të rrinë në rresht, ka disa situata shumë të bukura, normalisht të bukura, kur e dim të fundit të tyre, një nga muslimanë që po ja urdhëronte pejgamberit të qëndronin drejt në rresht, pa mos kritikë në rreshtat e shtrema, quhej Selat. Ishte i shëndosh, ishte brakun shumë madh. Gjithmonë drejtonte pejgamberit në rresht, ai domethënë e prishte rreshtin. Dhe profeti alayhis salam marrë me zbatët e shkoi kontra ta drejtohu Selat, dhe mos e prish rreshtin. Ai tha o profeti i Zotit, Allah dhe mbrave. Profeti alayhis salam tha, po mirë, atëherë merr hak, po, marr hak. Marr hak për të gjëra. Edhe ngriti rrobën e tij profeti alayhis salam. Ngriti rrobën që këtë marrë hak, dhe ky njeri filloi ta kapë në ta puth trupin e pejgamberit alayhis salam. Profeti që tha, pse e bëre këtë për Muslimanët? Se o profeti i Zotit, kam një ndjesi që sonte është nata e fundit e jetës time. Nëse nesër është dita e fundit, kur unë vdes, kam dëshirë të shkoj tek Zoti e për herë të fundit lëkura ime këtë prekur lëkurën tënde. Dhe me vërtet ashtu ndodhet të nesër ky njeri Savati, Zoti qoftë i kënaqur me të, ndroi jetë në Betejë dhe mund të themi lëkura e tij për herë të fundit prekur lëkurën e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Profeti alayhis salam filloi të mobilizojë shtretin e vet. Nuk u premtoi as pasurinë, as postë, as dekorata, por i foli për xhenetin. Duke thënë, o njerëz, ju përgëzoj me një xhenet gjerësia e cilit është sa qiell, distanca mes qiellve dhe tokës. Kush lufton sot me trimëri pa kthyer shpinën, me durim, është nga dhe bie dëshmor, është nga banorët e xhenetit. Do të hyjnë në xhenet. Dikush i quajtur Umayr bin Imam tha çudi, tha pejgamberi, pse çuditë, pse thua çudi? A dyshon? Jo vallai, nuk e them për dyshim, por kam dëshirë të jem për këtyre njerëzve. Profeti alayhis salam tha, ti je për këtyre njerëzve që hyjnë në xhenet, që do të hyjnë në xhenet. Atëherë kur dëgjoj këtë fjalë normalisht, prandaj them që besimi është i paimagjinueshëm. Si mund të mobilizosh njerëzit duke thënë që do të vdisni? Pa të inkurajosh ushtarët, luftoni se do të vdisni. Nikon që e kundërta do të ndodhë. Të inkurajosh që do të jeni gjallë, do shpëtojë, do merrni pasuri. Por inkurajimi që është bërë shokët pejgamberit dhe ka qenë xhenet. Kjo që e që premtonte profeti alayhis salam, dhe ata e besonin këtë. Nuk e besonin as nga magjia, as nga imponimi, as nga detyrimi, sepse i besonin xhenet. Edhe kur dëgjoi këtë fjalë, tha, edhe dëgjoi që është banorët e xhenetit, kishte disa hurma për të ngrënë. Por kur filloi të nxjerrte hajde hurma, tha për Zotin, tha, do të ishte shumë gjatë dhe shumë vonë të mbarojë këto hurma e të hyjë në xhenet dhe i hodhi hurmat dhe u turë në ushtrinë armike. U turë. U çuditën një njeri i turët mes ushtrisë, normalisht ai ditë që era dëshmor. Omeri Zoti qoftë i kënaqur me të, por ishte më themi goditja, shigjeta e parë që u sul, shigjeta e parë njerëzore, që u sul në ushtrinë e Kurejshit. Pak frikë kishin Kurejshit. Bile thuhet që Zoti atyre do thënë u agonte sikur muslimanët janë shumë në numër. Pra kishte frikë shumë në krahun e Kurejshit, kishte frikë në krahun e muslimanëve. Këto veprime që përmendë do të fillojnë të shtojnë frikën e Kurejshit. Ky është, mund të themi, është dëshmori i parë i betejës së Bedrit, ai që hodhi hurmat dhe u sul mes ushtrisë armike. Kurejshit kërkuan 3 luftëtarë. Thanë, nxjerrni 3 vetë nga i thanë pejgamberit, nxjerrni 3 vetë nga ushtria jote, nxjerrni 3 vetë prej tonë. Pra gjithmonë bëhen një farë dy luftimi. Pastaj si do të merrte të luftimi, vazhdon të luftë. Në fillim dolën 3 prej ansarëve, 3 çun vjen 3 nga banorët e Medinës. Por Kurejshit thanë, nuk duam të luftojmë me ata që si njohim. Duam të luftojmë me fëmijët, vëllezërit dhe kushtet tanë që t'i vrasin. Deshin nga banorët e Mekës, nga muslimanët e Mekës. Atëherë profeti alayhis salam nxori 3 persona. Sikur të ishte njëri me hile, do nxjerrte 3 persona të panjohur, që se kishte rreth gjallë, por do 3 persona që ishin nga njerëzit më të afërm me tij. Kush ishte? Ishte Ali. Ishte kushrini i pejgamberit alayhis salam. Ishte Hamza, që da ishte xhaxhai i pejgamberit alayhis salam dhe Abu Ubayd ibn Harith, edhe ai nga
kushëria apo shumë i afër i pejgamberit alayhis salam. Që quhen 3 luanët e betejës Bedrit. Dalin këta 3 persona dhe përballë tyre dalin 3, mund të themi realisht njerëz bizor që kishin shumë me inat kanë shkuar te vdekjes, Utbe, Shejbe dhe Walid ibn Utbe. Do të thënë, 2 ishin vëllezër, njëri ishte djali i Pikut. Njëri për këtyre 2. Por që ishin realisht, do të thënë kishin egërsi të paparë ndaj pejgamberit alayhis salam. Ky ishte ballafaqimi, do të thënë, i 3 më të fortë, do të themi të kurajve me 3 më të fortë e sahabëve të muslimanëve, Zoti qoftë i kënaqur me ta, por shumë shpejt Imam Aliu dhe Hamzai i vranë kundërshtarët e tyre. Ndërsa Ebu Ubejde bin Harith e plagosi kundërshtarët dhe kundërshtarët plagosi rënd atë. Atëherë, kur vranë 2 të parët, Aliu dhe Hamza goditën kundërshtarën e Ebu Ubejdes, e tërhoqën shokun e tyre në kampin e muslimanëve, nuk shkoi gjuhë shumë gjatë vdiqën Ebu Ubejdes nga plagët e marrë. Ky është goditja e dytë që morën Kurajshit. 3 nga paria e tyre u vranë, më thënë, në 2 luftime akoma pa nisur Beteja. Atëherë Kurajshit u tërbuan për kësaj dhe filluan të luftojnë siç e kishin zakon, kështu rrëmuj në turp. Luftu, por profeti alayhis salam që ishte në tent, i kishte thënë shokëve të tij mos luftoni derisa të bëj urdhër, dhe ju do të fillim do të mbroheni. Kur të japin urdhër do të sulmoni. Muslimanët në fillim u mbrojtën nga ato. Pastaj filloi dha urdhër që të futen. Ajo po themi lufta në formë turme ose në formë kështu grupi që pa kontrolluar, ajo ishte përndau dhe i çakërdoi gjithë ushtrinë e Kurajshit. Pra, muslimanët luftonin të organizuar. Dhe pa mirë do të ishte që gjithë muslimanët tjerë të tjerë. Fatkeqësisht, në të kohë i gjen nga njerëzit më të organizuar muslimanë, të cilët në fillim në atë kohë kur s'kishte as luftë, as taktik, as art ushtarak, në atë kohë profeti alayhis salam mësonte, kishin të rregull dhe të zbatonin urdhrin e dhënë, mos bënë gjë tjetër pa urdhër. Profeti alayhis salam që thënë shokëve të vet, po e hasët një person që quhej Ebul Bukhturi, mos e prisni atë. Se ja kemi një borxh aty. Çfarë borxhi kishte musliman? Ky njeri ishte nga 5 persona që kanë ngrisur atë, po themi, letrën e bojkotit në Mekë. 5 persona kanë qenë, jo musliman, që shkuan dhe grisin letrën e bojkotit, kur bojkotuan musliman 3 vite pa ushqim, pa asnjë lidhje familjare. Ebul Bukhturi ishte një nga ato 5. Dhe profeti alayhis salam nuk e harronte ndërtet e vjetër. Po që se shihni këtë person, mos e brisni atë. Por i ndodhi një sahabiu që përballet me të. Sa po e pa kujtua porosia e pejgamberit dhe i bëri bish largohet. Ai nuk ndante. Ky thoshte po ikse kam porosi nga pejgamberi mos luftojmë kundër teje. Por ai ndonte vetëm kur e pa vetëm këtë ndrua dhe sahabiu kthye dhe e vrau apo Bukhturi. Profeti alayhis salam që gjithë kohës ishte i angazhuar me dua dhe i thoshte Zotit, o Zot, nëse shkatrohet sot ky xhamat, pra këto musliman, nuk do të adhurohesh më në tokë, pra kërkon të ndihmë për Zotin. Po që se vdesë i ta njerëz që janë sot në luftë, ta njerëz, ti nuk adhurohesh më në tokë. Se s'kishte më musliman përveç në të kohë përveç atyre njerëzve. Por Zoti ndihmoi pejgamberin alayhis salam dhe muslimanët Bedër, jo vetëm me atë që thashëm shiun apo gjumin, por çolli disa ushtarë tjerë. Jo ushtarë nga Medina, jo ushtarë këtu padushëm, ishin ushtarë që vinin për qiell, ishin melekët e Zotit, në numër shumë të madh, dhe me mira, me krye Xhibrilin alayhis salam, të gjithë ishin përgatitur të veshur për luftë, dhe prezencën e tyre e ka treguar Zoti në Kur'anin famlar, e ka treguar vetë profeti alayhis salam, por ka patur dhe sahabe që kanë parë goditje, të goditeshin Kurajshit, por pa parë se kush i godet. Dhe nifeshin goditje që jepnin melekët e Zotit, se ishin goditje ose në majtë gishtrimpe, ose në hund, ose ishin bënë nga një vit zezë në qafë, në fyt. Disa, kur panë disa nga këpon, panë që të ishin goditjet e engjëve. Dhe kur dikush i tregoi pejgamberit alayhis salam kështu ta potra, ato janë engjëjt e Zotit, ato që ke parë ti janë engjëjt e qiellit të tretë. Tregon dhe nga kishin ardhur. Por Zoti ndihmoi profetin e Islam edhe me anën e engjëve. Në fund betejës, mund të themi se shpartallohet totalisht ushtria e Kurajshve, 17 prej Parisë së Kurajshve vdesin në betejë, ndërsa nga krahët muslimanëve kishin rënë 14 dëshmorë. Prej njerëzve që kishin rënë, kishin vdekur prej Kurajshve ishin ato që përmenda, më kryesori ishte Buxheki, ai që kishte një egërsi të paparë,
një urrëtie mbledh jashtëzakonshme te pejgamberi alayhis salam, ai që mobilizoi njerëzit të dalin për luftë, duke harruar se po shkonte te vdekjes, ishte Umej bin Khalaf, ishte Utbe, Walidi, ato që përmendet që u flamurin, më thënë realisht, më thënë paria e kurajshve, kishte nga paria, kishte ngel vetëm me Abu Sufjanin që nuk doli në luftë. Abu Sufjani nuk doli në luftë, se tha unë shpëtova karvan, nuk kam se luftoj. Ndërsa kokat kryesore kishin rënë të vdekur në betejën e Bedrit. Prandaj quhet betejë më e rëndësishme për muslimanët. Do të thënë, këtu e mbrapa ndryshoi rrjedha e historisë, edhe për muslimanët, por edhe për jo muslimanët. Pra tashin 14 dëshmorë nga radha e muslimanëve dhe mbi 70. U kapën 70 tjerë, u kapën pengje. Këto janë ato pengje që kemi dëgjuar në histori, u kapën dhe u detyruan që të mësojnë njerëzit, mësojnë muslimanët që nuk dinin shkrimin dhe leximin. Ti mësoj. Profeti alayhis salam urdhëroi të hapet një grop, por situata ishte e vështirë. Shumë për të vdekurve ishin o baballarë të dikujt për muslimanëve, o vëllezër të dikujt, o xhaxhallarë të dikujt, saqë një prej muslimanëve domethënë pa djatën e tij. Ishte më i goditur dhe u zbert në fytyrë. Profeti alayhis salam tha, atëherë në keq për çfarë prej. Pa jo profeti Zotit, me thënë drejtën, kisha dëshirë, kisha shpresë se ky njeri, pra babai që ka qenë njëri shumë i zgjuar, njëri i mençur, një ditë prej ditësh të zgjuarësia do ta çonte në besim. Por i nante e çoi në kufër, e çoi në humbje. Thjesht merr keq kur e pash në këtë gjendje. Pra, pejgamberi selam i nuhaste ndjesitë e njerëzve dhe mundua të lehtësoj dhimbjen e këtij sahabi, edhe urdhëroi që të hapet një grop, të futen gjithë në një grop. Pasi u mbuluan këta njerëz, u shkon te koka profetit alayhis salam. Dhe tha, o paria e Kurajshit, ju më luftuat në një kohë ku kisha nevojë për ndihmën tuaj. U tallët me mua kur të tjerët më besonin. Sot, në këtë moment, a e gjetët premtimin e Zotit përpara syve tuaj? Se unë e gjeta premtimin e Zotit tim, kishte premtuar fitore dhe doli fitore. Duke u folur kështu Kurajshve, aty që ishin vdekur, erdhi Umar radhiyallahu anhu dhe tha profeti Zotit, ai flet kufomave që nuk kanë jetë dhe pas pak do të kalben. Po si dëgjojnë ata? Por pejgamberi alayhis salam tha, betohem Umar, ti nuk dëgjon më mirë se sa ata. Më dëgjojnë shumë mirë, por ndryshimi mes teje dhe tyre është se ti mund të më kthesh përgjigjen ata s'më kthejnë. Ata më dëgjojnë shumë mirë dhe janë bërë shumë pishman, por thjesht nuk mund ta dëgjosh përgjigjen e tyre. Kjo ishte, po themi, ata mas mbarimit të betejës së Bedrit, morë plaç lufte, një nga ata njerëz që nuk morë dot pjesë në betejën e Bedrit që Uthmani radhiyallahu anhu, që ishte vëllai i pejgamberit alayhis salam, dhe pse s'ka marrë pjesë se gruaja e tij, që ishte vajza e pejgamberit alayhis salam, ishte smurë dhe vdiq. Në Medinë kishte vdekur vajza e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Beteja e Bedrit ishte një betejë mjaft e rëndësishme. Dobit e saj janë jashtëzakonshme, quhet Yomul Furqan, në ditët më të mëdha të muslimanëve. Dobit më të mëdha ishte se radhë parë doli frika për zemrës së muslimanëve. Dobi tjetër ishte se ndoshta ishte hera e parë që në fund të betejës u thye hunda e Kurajshve. Ra autoritetin tyre. Nuk ishin më ata Kurajsh të cilët për cilët kishin frikë pisët tjera arabe. Dobi e tretë se pisët tjera arabe thanë, shife, se Muhamedi arriti të mund Kurajshet, kush na garanton ne? Filluan të zbuten zemrat e tyre. Dhe filluan të vinë në aleanca me Kurajshin. Në dobi e katërt, profeti alayhis salam dhe shtepët Kurajshve, Medinja dhe rrethinat e saj nuk janë më rrugë garantuar për ju. Prandaj ekonominë dhe tregtinë shiheni në një vend tjetër. Leshit i blokojnë nga ana ekonomike. Dobit ishin të jashtëzakonshme, kjo ishte betejë e Bedrit. Zoti më shiroftë ata që ranë betejën e Bedrit, kushdo që shkon në këto vende, është pak larg, Bedri është disi larg nga Medinja, është ai rreth 10 ditë në kamp. Profeti alayhis salam për të arritur deri në vendin e Bedrit, por duhet të dini diçka, profeti alayhis salam asnjëherë ka harruar të gjithë luftëtarët e betejës së Bedrit. Dhe sa herë ka parë veten vështirësi, i ka thirrur luftëtarët e Bedrit dhe sa herë mund të bënte ndonjë gabim, një nga ish luftëtarët e Bedrit ja bënte halal dhe fal, sepse ju keni bërë një veprim që Zoti ju ka falë gjunat. Pra çfarë do të bëni ju ka falë Zoti gjunat. Njerëz që ndruan në këtë moment më vështirë. Zoti është për të mirë, dhe inshallah takojmë për kohë tjetër.
me të tjera ngjarje nga jeta e profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Selam aleikum.